Regjizori dhe aktori korçar Dimitër Orgoc ka shuar në moshën 84 vjeçare. I shtruar prej 2 ditësh në spital pas një hemorragjie cerebrale, artisti nuk arriti t'ia dalë dot. Dimitër Orgoc ka realizuar në skenën e teatrove shqiptare rreth 105 premiera si regjizor, ndërsa ka luajtur si aktor mbi 82 role. Në dramën Dashuria e Madhe të Fatmir Gjatës ka interpretuar rolin e parë, ndërsa drama Shtëpia në Rrugicë të Odur Laços do t'i jepte artistit titullin regjizor. Nuk kanë munguar angazhimet e tij edhe në kinematografi, si tek filmat Yjet e Nedhëve të Gjata, General Gramafoni, apo Asgjë nuk harrohet. Shfaqja e fundit që Orgoc ka ngjiti në teatrin Andon Zakuçajupi është Kopraci i Molierit gjatë vitit 2019. Dimitër Orgocka është vlerësuar me disa çmime në teatr dhe mban titullin Artist i Popullit.